Abdulkadir Isaki bashkë me familjarët e tij protestoi në hyrjen e kompanisë për ndërtimtari Granit me pretendimin se kjo kompani ja ka uzurpuar pronën e tij tashmë 33 vjet. Ai thot se toka në të kaluarën ka qenë pjesë e tokave punuese të fshatit Nigishtan dhe se për të njëjtën ai posedon flet pronësi. Një pjesë tyre tokave e ka paguajt me çmime në atë kohë minimale, edhe një pjesë e tokave janë humbur në për salla gjyqësore, edhe një pjesë janë ende të papaguajtme. Krejt këtë e ka ba me forcën e atëhershme të pushtetit komunist, se kjo ka qenë atë edhe firmë shtetënore. Abdulkadiri thot se bëhet fjalë për 5 hektar tokë të uzurpuar që gjendet në rrugën e Kaçanikut në Shkup. Ai thot se edhe pse tani kompania nuk është shtetërore, kompania Granit nuk ka kursyer asnjë formë dhe lidhje me pushtetin për të fituar të gjitha proceset gjyqësore. 5000 metra katror bëhet fjalë, edhe një farë forme nuk len, do me thonë nuk len pa ditë që mund të shpik, do me thonë, juristat e vetë nuk lanë pa ditë që mund të shpikin, edhe e bojnë, vetëm që të narë sërëllatin në për gjykata, në për në përsa. A të kuptoj drejt që 33 vjetë në për gjykit, në për gjykata, edhe pse unë e këtë gjykatë, do me thonë, përfundimisht e kom pas të fitume, kom pas të më pronën mbi vete, edhe një farforme edhe kom flet pronësime numër, ja të dua të regoj me plecin numër 1221, prona është në emnin tim, edhe këtë, do me thanë në krejtë këtë e kom ba me mund të madhë. Abdulkadiri pohon se kompania Granit i ka shfrytzuar trazirat e vitit 2001 për të manipuluar flet pronësi duke i kaluar tokat e fshatarve në emër të saj. Televizioni 21 kërkoi përgjigje nga kompania aksionare Granit, por nga atje deri tani përgjigje nuk dhanë.